sot miq të dashur, takimi së premtes, një takim i këndshëm sepse kemi dhe miq tan në studio me të cilët kalojmë një kohë të bukur apo jo? Patjetër, është sot sfida e mbisave. Dashur miq, bëhuni gati, kështu të njihni sot dy personazhe të rinj, të cilët do të vinë të gatuojnë në kuzhinën e emisionit në shtëpinë tonë, do të na japin idetë tyre për sa i përket gatimit, por mbi të gjitha do të njihemi edhe me dy vajzat të cilat kanë pasion gatimin ndër të tjera. Dhe sigurisht do të mësojmë pak më tepër sepse në këtë hapësir gatimi e mësuar të bëjmë edhe kështu biseda personale, të mësojmë pak më tepër për jetën e mikeshave apo miqve të cilët na bashkohen në kuzhinën tonë. Megjithatë, jam e bindur që do të kemi edhe receta shumë të shijshme, të cilat ju duhet i merrni parasysh si sugjerimet të ditës së sotme. Po, patjetër, por përpara se të fillojmë kemi kohë të shkojmë te goca, duke qenë se tashmë duhet të bëheni gati për të filluar dhe luajtur me lojën e emisionit në shtëpinë tonë, me lojën me mesazhe. Bëhuni gati, kapni telefonat tuaj për të dërguar përgjigjet e sakta në 56666 nga Shqipëria dhe 55099 nga Kosova për një dhuratë si gjithmonë, e cila është fantastike. Dhe pyetja për ditën e sotme është fare e thjeshtë, do të fitoni këtë mini speaker nga Ton Computers, cili shpend ka aftësinë për të imituar të folurën e njerëzve. Kjo është pyetja që sjellim për të gjithë sot. Se të vjen natyrshëm përgjigja dhe jam e bindur e dini dhe ju të gjithë, kështu që nxitoni më një herë, na dërgoni mesazhet me përgjigjet e sakta, vjeni ju të parët që do të keni mundësinë të jeni dhe fitues. Ndërsa vajzat tona të dashura, të cilat janë bërë gati tashmë në kuzhinë për një dhuratë fantastike si gjithmonë që mundsohet nga BCTV, është ky set fikash ku shihni edhe në ekranin tuaj fantastik, dhe njëra prej tyre do të ketë fatin ta ketë ta përvetsoj në shtëpinë e saj, duke qenë se është i domosdoshëm gjithmonë një set i mirë thikash. Dhe ja ku zhvendosim me njërë bashkë me këtë set fantastik thikash nga Royality Line nga BCTV. Anila është me ne, mirë se erdhe dhe kënaqësi. Brulinda, mirë se erdhe, kënaqësi që jeni të dyja në studion tonë. Jemi kështu të lumtur gjithmonë kur vjen e premtja, sepse përveç se njohim vajzat të reja ose miq të rinj, njohim edhe recetat e reja, sepse sot shoqet që nga mbushur tavolina plot. Po. Dhe dy vajzat busjeshura përveç të tjera. Që nga pak të turpshme. Kështu duke në fillim po shikoj rrugës do bëjmë vajzat. Jeni më duhet mike dhe rivale. Jo, na jepni drejtën e fjalës se flasim pastaj. Jo, kur të duash mund ta marrësh lishën Belinda. Atëherë un kam gjetur një recetë sot që quhet risotto me lule shtrydhe. Është një recetë italiane. Ka një historik pak të komplikuar, në Sicili është përdorur dhe si ëmbëlsirë dikur. Pastaj tashi është bërë trendi i kohëve të fundit në Itali. Jo, edhe pse jemi në Shqipëri, unë zgjodha këtë recetë që të mësojmë diçka ndryshe. Më falni, ju jeni shefe me profesion? Unë jam juriste dhe punoj në pozicionin e përgjegjës së burimeve njerëzore dhe shërbimeve te ISUV-ja. ISUV-ja, mos është ajo ku kontrollojnë ato gjëra të ushqimeve. Po, analizat e ushqimeve, kështu që i keni dhe garantuar se pas kemi, një ditë pra. Anila është kimiste, kështu që flet më tepër për atë pjesë. Dhe Anila, çfarë ka zgjedhur sot? Me çfarë do na surprizosh? Kam zgjedhur filet opule me krem kërpudh. Është një gatim i lehtë. Me kalori. Dhe për dietë, sigurisht. Patjetër. Do shfaqim talentin ton, pavarësisht që është nuk është fusha ime, domethënë gatimi. Unë jam kimiste. Është zonja nga ju të dyja, kështu. Në gatim? Unë të qaj në gatim. Kjo qesh për fundjavë. Do nxjerrim diçka të bukur, do mundohemi të dalim. Qen kjo sfida interesante. Do gatuar kemi vetë pa punë. Mirë, si do t'ja nisim? Do shtim tek atë çift? Jo, unë po ja lë radhën brunës. Me qënë se unë kam një recetë më të veçantë. Do gatuajmë bashkore, se ti dhe nga Flora. Po, bashkë. Që shumë dhe Anila po shkojmë, po rehatojmë i të shojmë këtë pjatën e fundjavës. Do të bëjmë bruna dhe vim ne bëjmë këtë pjatën. Pas i të shumë dhe shumë. Anila, shko e që dritë mund bjesë të ndë, sepse ne do të fitojmë. Unë do fitojmë. Da se një. A, dhe fillojmë. Flori, unë të shi kam gjetur dhe një emër interesant, po e them pak për humor. Qa emër i ke gjetur? Recetësë? Po. Shia e romantikve. Shia? E romantikve. Shi. Të uapë shiloj gjithë qunave. Gjithë qunat që po në ndjekin nga ekrani. Që në një dark romantike, ta gatuajnë për dashurat e zemrë, sepse është një pjatë që falë shumë dashuri. Mbani i shënim. Mbani i shënim, a betin. Të dashur quna, mbani i shënim recetën, të shikoni se si do të duhet të realizoni një recetë për të dashurat tuaja në për këto mbrëmjet romantike, kështu me petale të rëndafila. Jemi gati për para se të fillosh Berlina. Qëfar në duhet për të realizuar këtë recetën e dashurit si pëste? Atere, në duhet lule shtrydhe, si fillim, orizi që është baza kryesore, parmigjano, gjalp, dy kokra qep, pak vaj ulliri,
Na duhet krip, piper, i zi dhe i kuq dhe një gotë verë. Bukur shumë. Mirë, të të ndihmojmë me këtë pjesën e sobës të ndezë të gjitha këto. Po, faleminderit. Unë si fillim duhet pastroj luleshtrydhet, që sa të fillojmë pjesën e përgatitjes, këto të rinë të marinuara në një gotë verë. E kuptova. Do më duhet pak edhe një tas tjetër të lutem. Mos lëvizni se ja, ta ndihmojmë. Okej, rrafsh. Tani, më thuaj cila prej këtyre të duhet e ndezur. Atëherë, si fillim duhet digani, që të ka urdisim orizin me qepën. Duhet digani, e kuptova e ke gati. Pastaj na duhet dhe pak ujë nxehtë që ta kemi gati. Okej, ja, po e mbush edhe këtë me ujë. O, Çuna, mësoni në një gjë ju më. Se për një është kjo recetë. Çuna, Brylinda ka me operatorët. Nuk para flasin. Nuk flasin ta. Çuna ta në operatorë. Thjesht bëjmë punën. Tani Brylinda. Flori, unë mund bëjë ndonjë gafë, se shere pa që ta në televizion, a? Jo, s'ka problem. Taksi ratë. Nuk është, unë e kuptoj sensin të ndu humorit. Me gjitha, më trego pak për pjesën e gatimit. Përveç punës që ti bënë që është e përditshme, sa kohë gjenë ti që të shkosh në shtëpi dhe të gatuash? Sa nerva ke? Tani, me thënë të drejtën, Flori, gatimi është një detyrim që unë duhet ta bëj për familjen time, për tim vlla. Nuk është se bëjmë ndonjë dashuri shumë të madhe. Tjetër me vllajën. Po, unë jetoj me vllajin tim të vogël. Nuk është se bëjmë ndonjë dashuri shumë të madhe, por e kam detyrim dhe duhet ta bëj çdo. Po mirë, të paktën mos e thuaj këtë për hatër të vllajit. Po ai gjithmonë ankohet për gatimet e mia, asnjë nuk i pëlqen dhe më tha, "Ku do shkosh? Ti do shkosh në emision gatimi, mos na durprove." Ai i shkretë që rezi ka buk me vest ose kuqe në darkë. Por të do e bëj me shumë dashuri. Edhe thot, pse nuk më bën ti mua gjëra siç i bën atje në emision? Dashi do filloj të praktikoj veç këtë. I dashur vllai Brylindës, duhet kuptosh që motra jote ditë gatuaj shumë mirë, po thjesht për ton kur vjen në shpinë darkë. Po jam shumë e ngarkuar faktikisht me punën. Kohët e fundit kam filluar edhe një sport. Edhe të zë shumë hapësirë. Shumë gjithë ditën. Përpara se dalim pak te sporti, më trego pak për punën tënde. Ti punoje si juriste tek ISUVI apo? Profesionin e kam juriste, por punoj përgjegjëse burimeve njerëzore dhe shërbimeve te Instituti i Sigurisë Ushqimore dhe Veterinarisë. E kuptova. Ti nuk është se ke lidhje të drejtë për drejtë kam shtypjen me ushqimet, por ama mund ta zbulosh një sekret. Ushqimet janë gjithë të kontrolluara. Çdo gjë bëhet konform rregullave, ne jemi një institucion referencë i akredituar, kështu që hani të sigurt. Tani, kështu si e the ti, nuk është se na krevon ndonjë besim shumë të madh. Teknikisht nuk flas dot se si jam kimiste. Ndoshta Anila do japi më shumë informacione. E kuptova. Por nuk kemi të autorizuara për të dhënë informacione. Duhet na thoni në një emision tjetër që të flasim Flori. Tash kemi tematik tjetër, gatini. Do ishte top show javën që vjen, mos u mërzit. Të flasësh për këtë pjesën ashtu siç të takon të flasësh. Por sot jemi mbledhur për të gatuar, kështu që Flori, do jetësh pak vaj ulliri aty digani, lutem. Kështu që po bëhemi gati bashkë me Brylindën. Të gatuaj një risotto. Këto lështyrët e tun po i vendos të marinohen pak me verë, të bardhë. Ma tregot vërtet tani ku e ke mësuar këtë recetë? E kam kopjuar më burr, po mos tregoj gjë. Po ku e ke kopjuar? Në emisionet italiane. Nuk të mjaftojnë gjithë emisionet gatimi shqiptar, do të shikosh të italiane. Po, për të mësuar diçka të re, të marrim qepën, ta bëjmë gati, ta grill. Pasi të parën do ka punosh këtu, Brylinda, është për këtë punë. Të parën do ka urdisim qepën me pak vaj ulliri. Më trego pak tani. Ku ndryshon sipas te risotto nga pilafi? Meqense ke e ke mësuar në emisionet italiane. Atë risotto ka dhe përbërës të tjerë, që shtesa është luleshtrydhja në këtë rast dhe del pak më e ushqyeshme se sa del pilafi. Dhe pilati ka veç një përbërës. Dhe gjoha, unë nuk di, po mësova para se të pjakë, se zdo të përbërës. Pas ke lezuar, ko gja. Lezova. E, shiko, mune vlaj e Brylindës, modra jo të ditë bëjderi, zdo të dhe pilat, po zdo vetë. Pas e kemi shëruar, e grim, e bim gati për të ka urdisu, me orizin. Duhet të presim imët? Imët, po. Që të mos jetë shumë e dukshme, pas e ajo që duhet të duket në këtë pjatë është luleshtrydhja. Prandaj dhe e quajtëm shija e romantikëve. Duhet të dominoj luleshtrydhja. E kuptova. Tani, vajnë ulliri dhe kam edhur, është gati pëthuaj se i nëzet. Më të rego pak tani për pjesën sportive, me qenë se ti niset më thua shqipar, që këtë duar të meresh me sport. Që të ka shtyrë të afrohesh me sportin dhe sa ko argjon ti duke për sport në ditë? Unë, Flori, me thënë drejtën, nuk është se e kam të ashuruar shumë këtë pjesë, por... Mos lëviz trupin si pas qepës, po lëviz qepën si pas trupin. E kam a crossfit i më thënë. Filova të mere me sport pasi jeta në zyre, ullur, gjatë gjithë kohës, pa aktivitet fizik, shtova pak në peshë me të ndrejtën. Shtove pak apo shumë? Po të ashi pak, të ashi vete nuk e shumë. Një kile, dy kile shtojmë gjithë gjatë muajt, po them... Po mund të ajetim pak që e për të ndërkoj që dhe flasim. E, si pas ka për sporti, si e mba në bangon me një dorë. Dhe fillova të merëm, është një gjithë që më pëlqen shumë. Crossfiti u akëshiloj të gjithëve.
Po nuk e kuptoj si mund të bësh ti crossfit për Linda, gjithë ky trup. Se mo të dukem shumë kështu. Më duket po, më duket pak si kështu si. E ka fajin përpastje që më keni dhënë, duhet të kishit dhënë një përpastje tjetër që të mos dukesh aq e shëndosh. Jo, nuk dukesh e shëndosh. E kisha fjalën te seksi do, po domethënë femrat janë pak të brishta nga natyra, domethënë. Ky është një opinion i gabuar i gjithë ju meshkujve. Ne femrat vërtet mund të jemi të brishta sepse bëjmë çdo lloj gjëje me dashuri, por ama jemi më të forta se ju meshkuj se mora këtë fikun këtu. Ta ngula më në ball. Bravo për Linda. Më pëlqeve për gjithë fjalimin tënd që sapo mbajtë. Tani ti trazojm pak qepin. Ndërkohë bëjmë gati edhe orizin, ta kaurdisim bashkë me qepin. Patjetër, dhe pastaj ai do zier, do pak do zier. Do jetë pak vaj ulliri këtu tëm? Patjetër. Ndërkohë që shohim lulështrydhet, këtu po ecën mirë. Dhe e lam te sporti tani. Sporti ti duhet ta dish që është i lidhur ngushtë me ushqimin. Apo jo? Patjetër. Çfarë bën ti për të mbajtur regjimin tënd ushqimor edhe me për shkak të punës që bën? Si e mban regjimin ushqimor? Sa kujdesesh për të ushqyerin shëndetshëm? Me të drejtën Flori, kjo është pak e vështirë, do shumë kohë në dispozicion që të hash vërtet shëndetshëm, të hash çdo ditë në të njëjtin orar. Dhe mbi të gjitha kur je tip që gatuan me përtes? Jo me përtes. Thash që nuk e dashuroj se kam profesion tjetër. Aha, e kuptova. Ndërkohë rizin e kemi gati, masën. E hedhim ta kaurdisim me qepën, se na mori flak qepa. Por mundohem nga pak. Je nga këto tipa që e merr ushqimin me vete në punë apo ha kështu, ku të mundesh? Jo, e marr me vete, më pëlqen gatimi i shtëpisë, nuk është se më pëlqen ta jashtë, me të drejtën. Bravo, pra nuk e merr veten të para gjykuar, edhe si shefe që jeti te puna e burimeve njerëzore. Në dyra ty me tasin, po në orajin e pushimit. Bravo, qoftë. Nuk e di pse kjo puna që ti bën, mua më duket sigurisht e mbushur, sigurisht një zyrë e madhe e mbushur plot me ushqime, domethënë gjëra që i merrni ju për t'i testuar. Edhe më duket sigurisht ata që i testojnë je ti, që merr për shembull dhe provon çdo gjë. Prandaj jam shëndoshur me atë. Ë, nuk është kështu. Kemi pak vaj, jo, nuk është kështu. Zyra ime është e mbushur me dosje të personelit. Okej. Okay. Pastaj pjesë laboratorit ajo tjetra, që është e mbushur me ushqime. Që vinë dhe bëjnë analizat. E kuptova. Mirë Brulinda, ka ardhur momenti tani të na tregosh pak për jetën tënde kështu personale. Je single apo kështu në një lidhje dashurie? Për momentin jam single. Nuk pres ndonjë lidhje kur mbanoj crossfitin ndoshta. Që të heq atë opinionin që femrat janë delikate, e, kuta, nuk ka fuqi. Pra ti po pret domethënë që të vish në top form edhe meqense je nga Vlora në këtë sezon të shkosh anë nga Lërmiu dhe të nxjerrësh linjat e tua kështu super të bukura që do të kesh bërë me sport. Këtë po pret. Fiks. Okej, okay, këtë po presim të gjithë. Jam shumë kurioz të shoh Brulindën në dhërmin. Po, dhe ju ftojmë gjithë pastaj atje për plazh. Kjo është gati Flori, u ka urdis. Ka shtu të bëri zotë. Po pse çfarë jemi ne maj? Çfarë po jemi nga Vlora ne valla. Bravo të shoh. Dhe ndërkohë që ti më duhet një kullest, lutem a më ndihmon dot që të kullojmë lulështrydhe dhe ta shuajmë pak këto me ver? Patjetër. Kemi lloj-lloj kullesash. Okej, okay, kjo besoj është. Tani ti do më ndihmosh pak. Unë çfarë nuk do bëja për ty? Tani ti do verën këto apo do lësh? Po, verën dua këtu. Ju lësh trytën dhe edhim në një moment të dytë. Okay. Faleminderit. Unë do vendos sërish kë. Edhe. Hajde, ty ma në sistem. Kjo është but pak, i vëm flasën e më burë. S'kishtë e bërë asë njëri ty më shumë si Brulinda. Kjo është but pak orizin, para se ti hedhim ujnë, ndërko ujtë të pozjen. Dhe në pak minuta, në 7 minuta të një risotto të bëhet në një restorant, të kur shumicën e gjërave kanë të pare përgatitur, ndërkohë në studion e emisionit në shtëpin do nga 15 deri në 16 minuta. Të so, gjithë jemi restorantet që të na vinë një ofertë pune. Okej, okay, shumë mirë, po mund të punosh, pse jo, me kaq shumë dashuri sa gatuan ti. Sot ju rekomandoj që jemi në sfidën e ambicave të dashurisë, që është Brulinda kundër shoqit të saj Anilës, janë të dyja kështu kolege, të cilat janë mike dhe rivale. Megjithatë, të shohim se kush do të fitoj. Do të jetë sot një risotto i Brulindës kundra një filet ai pulë shoktu me kërpulla vetëm. Pas pak do të gatuaj në pjesën e dytë të emisionit shtëpin ton me Stelën. Dërgoj ju kujtoj të dashurmi që të vazhdoni të dërgoni përgjigjet e sakta për sa i përket pyetjes së ditës së sotme, se cili është ai shpend që imiton në perfeksion zërin e njeriut 56666 nga Shqipëria dhe 5599 nga Kosova. Të gjithë fituesit do të kenë mundësi të marrin një dhuratë nga Atom Computers, ku në rastin konkret është kjo dhuratë që shihni në ekranin tuaj, një mini speaker nga Atom Computers. Ndërsa, ja kjo është dhurata që ju fitoni duke dërguar mesazh, ndërsa kjo tjetra është dhurata që do të fitojë një nga gocat tona. Është një set tikash nga Royalty Line, e cila mësohet si gjithmonë nga BCTV-a. Një set tikash që do presësh si një profesioniste nëse do fitosh ti, Brulinda. Do t'ja presësh vezën e skuqur vllajt
Kështu, me centimetra. Bukur, kthehemi ke Prulina tashmë, e cila po bën risotto. Tani risotto Claudis është gati për ta hedhur. Aty do hedhësh? Po. Me aq shumë ujë? Po, me kaq. Nuk është shumë ujë Flori. Është një riz dy ujë, kështu që plus stili i kësaj risottoje është që duhet të ri pak e ujshme. Po, është, më duket se është shumë ujë o Prulinda. Po të lutem mos ndryshim profesionin tim tash. E ke gabim? Të lutem Flori. E ke gabim sapo na humbe dhuratën? Jo, jo, të jesh i sigurt që jo, ki besim tek mua. Okej, unë ndi kështu që bëhet, unë e di supa bëhet. Jo, nuk bëhet supa, bëhet risotto. Ishte një riz dhe dy ujë, kështu që jemi në rregull. Ti e di, unë e ha ujin pa mas. Megjithatë ne do presim, shohim se si do bëhet risottoja e Prulindës. Mund ta hej që po doli pa kujtep. Nuk dëgjon gabove, Anila po fërkon duart nga krahu tjetër. Humbi Prulinda. Sa të zgjej pak, pastaj do hedhim sërish lulështrydhet, ndërkohë mund të gatisim djathin parmigjan. Patjetër, ja po ndihmojmë ta kalojmë këtu risoton. Okej. Ulja pak gradë. Se me ne merë flak qdo gjë. E, po t'je nga Vlora, i e këshu si, në me thëmë, po t'je nga Vlora, i e këshu kaliente si spanyol. I ke thënë të gjitha. I ke thënë të gjitha, o Vlonjate, o i qfarë, apo nuk është shumë, është korqarë. Është me korqarë, në falë, po hajtë më dhe jemi, t'jedhim pak krivë ndërko, se mund të haroj. Ndërko, ti tamam, tamam, Brulina, nga cili vëndje, se në dukesh nga, po themi nga dialekti, pak që mund t'jesh nga jugu, po nuk i besoj se e brënda nga Vlora. Unë tamam vllai i qyteti, jam nga Vlora, origjina e timati është nga Smokthina, është një fshat me tradita i Vlorës. Por që mos më pyet më për detaje se nuk është se njof shumë për atë pjesë. A, nuk njof shumë, dhe ke jetuar sa vite ti? Unë kam 9 vite që jetoj në Tiranë, aty e kam bërë dhe shkollën, fakultetin, dhe pastaj për një mundësi më të mirë punësimi, erdha të jetoj në Tiranë. Me vlezri dhe me motrën. Dhe të doli më mirë këtu në Tiranë se çdo të dilte në Vlorë? Dhe ke lënë, ke braktisur atë shtëpinë tënde buzë lungomares që ndonjëherë përmbytet ndihmën? Por në vera ma gjithmonë asa? Shpia jonë ka themelet forta dhe nuk përmbytet asë njerë. Se kam braktisur, e kam akoma, unë shkoj shpesh në vesh, shkoj shpesh gjatë fundjavës atje. Juftoj që të vini dhe ju se kemi këshu produkte bio, pem, gjëra, lule shtrydhe. E kemi bache? Po, me bache, me limona. Jore, aha. Më mirë, është eksperienca e pare punës që unë bëjë këtu të Ministri e Bujësisë faktikisht, nuk e dinë se do kisha në një alternativë më të mirë, por si eksperienca e pare ndihem shumë mirë. Nuk besoj se të ka dalë keq? Jo, mendoj se jam në nivelin e dur, kam kryuar atë eksperiencën e dur, kam kryuar gjërat e mija këtu. Po kam përshtypjen që për te shakas, për te shakas duhet jesh dhe shumë e zonja në punën që bënë, sepse të mbarosh fakultetin dhe me njerë të punësohesh në shtetë dhe në një pozicion jo shumë të thjesht dhe në një pozicion që do donin të lakmonin gjithë, kam përshtypjen që ka filluar të funksionoj meritokracia në Shqipëria, bëja? Faktikisht kam 9 vite, kam kryuar atë eksperiencën, meritokracia funksionon normal. Bravo, të qafë, më shumë qefi për ty, por jo për izoton tënde e cilja po zjen. Po jo, të lutë mos më shajt, ashtë mos në bëj pesimista se po zjen, ka nevoj të zjeja, jo, kështu që jemi në regu, do e ashtu pitë gjithu i na jo, kështu që jemi në regu me këtë pjesë. Bukur. Pasaj do jetim lule shtrydhet, momentin që tjetë gjysë me zjerë, dhe në fund, kur tjetë po thuaj se gati, do jedhim gjalpin dhe djathim parmigjano, por më duhet një për dekor, pjatën e kemi aty. Po, mund të apësh gati pjatën të në dekorit, nërkone do të presim, kam bështypin, sa minuta do të gjithë për minuta? Po, dhe 10 minuta besoj. E do dhe një 10 minuta, që? Oke, fix sa duhet të gjasin dhe reklama tona, në këto momente duke qenë se 10 minuta nuk mund të presim një risotto të zgjej, ndërkohë unë ju rikujtoj që përpara se të shkojmë në reklama, sot jeni në sfidën e anvisave, pas pak ndërkohë që të zgjej risottoja jonë do ta montojmë me Brulinën dhe dy Stela bashkë me Anilën, të cilat do të gatuojnë dhe ato pjesën e tyre, do të shohim se si do të realizojnë recetën dhe në fund fare pasi të kemi provuar të dyja, do të shpallim një fitues. Ndërkohë ju vazhdoni të dërgoni mesazhet tuaja për pyetjen e ditës së sotme, siç e tham, se cila është ajo ai shpend që imiton në zërin e njeriu, i dërgoni mesazhet në numrat shfaqen në ekranin tuaj dhe sigurisht fitoni këtë dhuratë që gjendet poshtë dhe ja ku shfaqet, një është një mini speaker i cili mundsohet si gjithmonë nga Atom Computers. Brulinda na dërgoi shumë sot për jetën e saj. Po edhe pak majdanoz për pjesën e dekorit. Patjetër motra tjetër dhe majdanozin dhe çfarë të duash ti. Ndërkohë që kemi vënë risoton të zgjenë, do të shkëputemi për pak minuta reklama, sigurisht do të themi me emisionin në shtëpinë tonë me pjatën e Brulindës përfunduar nga një krah dhe me tjetrën që do të fillojë vetëm pas pak.